Viola Lezet, të mëngjesit, të vinë nga Shkodra, studioj në Universitetin Europian të Tiranës për graphic design. Jam lindur dhe rritur në Malësi të Madhe, kam studiuar në Shkodër. Familja ime bëhet nga 5 pjesëtar, kam një motër dhe një vëlla më të nxehtë se unë, jam e vogla. Kam qenë një fëmijë me shumë ëndra, por nga që jetoja në Malësi të Madhe për shkak të mentalitetit që është atje, nuk kemi patur gjithmonë mundësi të zhvillojmë ato që ne kemi pasur vërtet dëshirë. Trusnia ka qenë gjithmonë e madhe, në që fëmijë, mos vish këtë, mos bëj atë, do shofi ky, do flasi ai, sidomos në pjesën e adoleshencës, ku aktualisht jam të tani, por e kam ndjerë më shumë në pjesën e gjimnazit. Kur vendosa të vi në Miss Universe, që e parë që bëra, komunikova familjes, mora mendimin e tyre dhe si gjithmonë pata mbështetje nga ana e të dy prindërve. Është diçka që më bën që të luftoja në këtë kompeticion dhe të bëj të ndihem krenar. Unë jam Mina Dajqi, kam studiuar arkitekturë dhe histori arti dhe kam filluar të punoj si arkitekte në vitin e 3 në universitet. Duke punuar me profesionist, kam zbuluar një pasion të cilin nuk e kisha imagjinuar. Pasioni në set ka jashtëzakonisht shumë kreativitet aty me stilistëve, fotografëve, të gjithë njerëzve që punojnë dhe kjo gjë më frymëzon shumë. Madje edhe në punën time. Të merrja pjesë në një konkurs bukurie nuk ishte diçka e pamenduar. Por për mua bukuria nuk është sipërfaqësore. Ajo vjen nga brenda, vjen nga mendja dhe mendova që mund të sjell diçka ndryshe në këtë konkurs. Kështu që më uroni shumë suksese. Përshëndetje, jam Pegi Sheu, jam 23 vjeç dhe kam mbaruar për marketing dhe logjistik. Gjithashtu kam studiuar edhe për web design dhe digital marketing. Hobit e mia janë shumë të ndryshme, duke filluar që nga kërcimi, noti dhe modelingu. Gjithashtu jam duke u marrë dhe me nismën time më të re, Power Kids Albania, ku në atë janë të drejtat e fëmijëve. Nuk po flas vetëm për fëmijët me autizëm, ku në fakt në Shqipëri nuk është se as nuk po jepet as një dorë, por gjithashtu as nuk po njihen me fëmijë të tjerë, duke i veçuar ato shumë. Dhe ja ku jam sot, 23 vjeçë dhe po marr një risk kaq të madh. Shpresoj shumë që te ky Miss Univers të shfaq jo vetëm bukurinë time, se sidomos shumë vajza këtu e kanë, por të shfaq edhe ato që realisht unë kam brenda. Unë quhem Ditona Morici, vi nga Peja, një ndër qytetet më të bukura të Kosovës. Studioj për dizajn të modës në Fakultetin Akademia Evolution në Prishtinë. Jemi një familje prej 5 anëtarëve, 2 prindrit, vëlla, motra dhe unë. Unë jam vajza e vogël e familjes. Gjatë gjithë jetës time, unë kam menduar për një karrierë shumë të suksesshme, e cila ndërlidhet me fashion, me Miss, me modeling, domethënë botën e fashion. Në momentin kur unë doja të bashkohesha Miss Universe Albania në Kosova, babai im ishte mbështetja e parë dhe më e madhe. Kur unë e fash konfirmimin që isha planuar në Miss Universe Albania, ai ishte momenti më i lumtur të jetës time. Ky kompeticion është një ndër rrugtimet më të rëndësishme të jetës time. Unë quhem Kassandra Muja, vi nga Lushja. Jam në përfundim të studimeve të mia për degën e drejtësisë. Vi nga një familje prej 5 anëtarësh, mamaja, babai, vëllai dhe motra. Unë jam fëmija i madh i familjes time, më pas është vëllai im dhe më pas motra ime. Nëna ime ka qenë gjithnjë suporti im më i madh për çdo nismë, çdo dëshirë dhe çdo ëndër që unë mund të kem pasur në jetën time. Vajzave dua t'u them që duhet patjetër të marrin pjesë në Miss Universe Albania, sepse është një eksperiencë shumë e bukur. Mendoj që do ju ngelet shumë gjatë në kujtesë dhe që do të kenë si diçka të bukur, një kujtim të bukur, të vyer që mund t'ua tregojnë familjarëve, nesër pas nesër fëmijëve tyre, gjithmonë si një kujtim me shumë emocione. Një tjetër emër i suksesshëm në kryeqytet që kuron dëshirën për të njerë një princesh në ditën e dasmës është Ana Spoza. Duke shpresuar që këtë verë të kemi sa më shumë çifte që celebrojnë dashurinë e tyre në martesë, ju japim tani disa ideja për fustanet më të bukur të nusërisë në këtë sfilat. I found my love in Portofino, perché nei sogni credo ancora, lo strano gioco del destino a Portofino m'ha preso il cuore, nel
dolce incanto del mattino, il mare ti ha portato a me, socchiudo gli occhi a me vicino, a Portofino rivedo te. Ricordo un angolo di cielo tanto amato e la tua bocca da baciar. I found my love in Portofino, quei baci più non scorderò. Non è più triste il mio cammino a Portofino. I found my love. Ricordo un angolo di cielo dove ti stavo ad aspettar. Ricordo il volto tanto amato e la tua bocca da baciar. I found my love in Portofino, quei baci più non scorderò. Non è più triste il mio cammino a Portofino. I found my love. Non è più triste il mio cammino a Portofino. I found my ficarmos sós e nesse abraço forte sentir o mar na nossa voz, chorar como quem sonha sempre navegar nas velas rubras deste amor. Ao longe a barca louca perde o norte. Amada mía, si no existiese el mar y tú, yo tampoco estaría. Amada mía, si nuestro amor se fuese un día, Dios nos lo encontraría. No teu olhar, espelho de ar, e a vida a navegar por entre o sonho e a mágoa, sem um adeus sequer, e mansamente, talvez no mar, eu feita espuma